Që kur na kon vogjëli, për shembull, Mentori o kon një farë sherri, edhe unë jam kon sherr, po pak më i vogël se ai. Edhe tash ti e bëj sherre kështu më shpesh. E o kon një moment një herë që unë e pata bo diçka, e baba jem na ndëshkoj ke një farë mënyre, po edhe pse nuk u kon i dhunshëm, edhe ka pas ndodhur një herë një rast kur e pata bo unë një sherr edhe Mentori më i vogël se unë, baba e fajsoj ato. Edhe maj men, ai e hëngër ndëshkimin edhe me qinonën nuk kallzoj që unë e kum bo. Qaj e kom vllai jem. Vllai jem me siguri plot për juve këtu i ka pas për zemër edhe u gjind aty për juve. E garant e doni shumë. E faleminderit që keni ardhë. E inshallah shina me to në botën tjetër. E inshallah edhe ju e shkon në parajs e tona të mirat, e faleminderit që keni ardhë. Vllai jem, shifshim apet. Njeri trem, i si pa tremun, me siguri të një e dini këtu, s'është si njerëz i kanë ardhur që është vllai unë i Katilit, po kanë ardhur për Mentor Palokën, se o kon pëllso me o kon ti Palokaj.